Erv qilishqoyga taqrim Zamra mashnizin junohim qandu Tungek dunyo mashtrova Allohu turob sunyoba Tungek dunyo shpashu mashtrova Allohu turob ya sunyoba Elven veşkoy yetapanu Zemra maşnzi cunah etkanu Tu indyek dünyanu maştro Allah kutro وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فلندرم الله جل جلاله زوت تام كيوس وزوس تام فنيمات دوتيت شوكا چنعي كلا Salavatet, salamet, për shëndetet dhe duat tona më të mira dhe më të sinqerta jenë për dashurin ton, dërguarin Allah të ala dhe mësusin ton, Muhammed Mustafa, sallallahu aleyhi wa sallam. Familjen e ti të pastër, bishok të ti të nderu, duat dhe lukën tona më të sinqerta jenë dhe për gjitha ta, dhe cilët pasuën rrugën e Kur'anit dhe sunetit Muhammed Mustafa, sallallahu aleyhi wa sallam, dhe në ditën e gjykime. Ndëruar vëzër gjëmatim, Islami nuk ka ardhë vetëm që të bëj mësimin e njerëzve si të adhurohet Allah Gjellashanu në ditë caktur. Qofshim këto ditë të javë, si kur që është dita e gjumas, qofshim këto ditë të vitit, sezon, si kur që është muaj e gjerimit, apo ditën e muajt dhe l'hegje kër është obligative kryre njëra pre 5 shtyllave kryesore të islamit ditëve të haqje por islami ka arë si tërsi islami ka arë si sistem i jetës e muslimanit që i ka përcaktu qdo muslimanit mënyrën se si duhet jetu si duhet trektu si duhet martu, si duhet bashkjetu, si duhet jetu në gjitha porët e jetës e ti. Nuk mund të përjashtesh islamin, me një qështë dhe themi, islami është i mirë në gjami, por islami nuk është i mirë në shtetë. Islami është i mirë në zeqatë, por islami nuk është i mirë si sistem në ekonominë botërore. Islami është i mirë për këtë çështje, por nuk është për këtë çështje. Për arsye se islami është vezë gjëvër Allahu Gjellashanuhu, dhe Allahu Ta'ala nuk e ka lanë robën e ti të humbur, por i ka dërguar udhëzimin e ti, fjalën e ti, dërguarin e ti. E këti umetit të cilët i përkasin ne, ka dhënë Kur'anin, libri më të mirë,
Fjallën më zgjër, dhe i ka dhe, pejgamberin më të mirë për gjithë dërguar dhe të Allahu të ala, Muhammedin birin Abdullah, Muhammed Mustafa, sallallahu alaihi wasallam. Andaj ne se musliman, do të mundu me për cjerë, mësimet Allahu gjendë shërën do të i për cjerëm ato dhe uzimet e pejgamberit alaihi sallatu. Wassalam. Po për fakt të keq, lakmia për këtë dynja o bën që shumë për njerëzve sot mos qiqojnë njërën se si do të përfitojnë dhe si jetojnë. Me rëndësi është që synimet tona të i realizojme nuk është me rëndësi në qëfar njërë dhe me qëfar mjeti do të i realizojme ato synimet tonë. Dhe shpesh heri ishe që njerëzit, pas gjithë metoda, njërë të liqme apo të paliqme, njërë legale apo ilegale, mundohen të realizojnë të hyre, të realizojnë synimet e tyre, me halal apo me haram. Dhe ishe njerëzit sot për fat të kërë qesin alkoholi. Pse? Për shkak se mështeria po e kërkojka, tregu po e kërkojka, atëherë unë e kam njëtë përfitime. Ishe njerëzit sot prektojnë me fema. Ishe njerëzit sot të japin pare me fajde apo të marit, kredit. I shëh njerëzit sër që në mënyrë të letë dëshërojnë të arrinë të pare e madhe dhe në zhvillu lotarit e ndryshme, lojat e fatit e ndryshme, të cilat se cila krasu me dytën duket në tjashmën e saj, ma tërhetse për mështerit e saj. Dhe shumë sot për e lezër dhe tonë muslimat, mundohet që në mënyrë të shpejt, të pasurohen shpejt. Dhe nuk e zgjedhën a është mënyrë e liqme apo e paliqme. A është halal apo e haram. Me rëndësi është une të arri të pare e madhe e më stane Allah i falë. Zotin e falë të uqë, shetra ki, pse për shetra ki, që më bobo uqë, pëllik mishteri, e shalë Allah i me falë. Qësh hem me vëdije për eshet, hem halas i bëhet vanë. Për dhe djetarët e parë, kër kanë thanë, neve nuk e dojmë sa duhet Allah, kër i kanë thanë, ku për dim, neve këtë qështë, apo se e kemi dim, për ulemat e cerepit të parë, gjëratëve të parë e më përgjegjë, se nuk po mundohemi me njoftë Allah më ta. Po të ishim mundu me njoftë zotin tonë, kishim me dashtë ma shumë zotin tonë. E kur ta njohëm mirë Allahun, e dojmë Allahun, e kur ta dojmë Allahun, e respektojmë urnat e Allahut xhaleshanu. Sot nëse neve kemi shkelet, ligjeve, urdhave dhe ndalesave të Allahut Teala, kjo është si rrjedhoj, si pasoj, e mos njohjes së durt Allahut dhe njetës kohë, mos dashjes dhe mos respektimit të Allahut xhaleshanu. Se me dash, dikon, e ndëgjon. Po atë që nuk e dënë, se dëgjërë. Ama me qëtë si në qëtë neve, se ne e dëjmë Allahun gjëllë e shërë, nuk u kishin me i falë 5 kotë namazë. Jo me i putë kontaktin, vëqë një hëmjatë. Në gjëminja ditën e gjumë, i shihë një dhe vetë, jenë të mbushër anë qytetin të tokë. Me po, jo prej zemëve që jenë ashik në dhe Allahun gjëllë e shërë. Po një lojtë të traditës, eja që kemë të falim një gjumë, bire s'fa ku një herë një jatë, kujtojmë zotin tonë, mos të harrojmë zotin tonë. Me po zemrat, që dojmë Allah të ala, respektojmë Allah në gjellë shahë në punë. Dëshërëm me kontaktu me zotin e vetë për gjithë dit. E sotin shala do të mundohë me t'i folim disa fjallë, lidim një dukuri shumë negative, që është përhatë shoqërinë tonë, që është përhatë mesin edhe gjematlive tonë, si prezren tërsi, po flasë dhe Kosovë dhe Maqedë, që është përhap mesin e muslimanve to, përveç fitnë sa moralitetit, kredis bankar, përveç fitnëve tjera që e ka kaplu shoqërinë to, është bëhë një dukuri, shumë e përhapo mesin tonë, ajo është bastore sportivo se lojrë të ndryshme të fatë. Gati s'ka me të mahal, që nuk e ka nga i dyqen, me fotografi të etarve ku prezentohë topi, që në përmjet ti topit me lujt top, me ty, me ne, me përgjësi, me shëqëri.
The resonance you're going ahead to se pretjepit të nëzërgore. Për shumë tri tonë, i shek, vjene parë gjumë, ndoshta dhe sot, për trive tonë, kemi e besa dhe prima pjetërve, kemi që e ka letrën e lotarisë sportive në gjepë. I ka bo hasë, dite gjumë, qëtu në dilë, kush ka me ljudë, kuj kimi aqitë, kush ka me pitu, kush ka me betë bara, shfarë rezultati, paguj 1 euro, 2 euro, 5 euro, vasi sa do me qitë, a do me fitu 1 me 30, a do me fitu 2, a do me fitu. I di, këta që lujtë haramit, më mirë, ne në basë në saj që përshojme dhe përdojgjëm, para fërsisht për mundohme me pasë qëru, realitetin e lidhë që për më rritërën shoqërin ta. Dhe për fakt e kërë që kjo, ka marë për nësat më dhajë, dhe do mos do, shtymë njerën që të flete dhe të tërheke vrejtë në rinisto, se kjo që farë është, kjo lotomani që i ka kaplu, shoqërin ta, kjo ka me pas pasoje. Hapja e kazinove që po ishojë, qytetin ton ka me pas pasoje. Jo vetëm për ahiretin ton, pa kur farë dyshimi, se do të ketë pasoje për të ardhme në botën qeter, por ka me pas pasoje edhe për tashmën tonë, sigur që do të mundohemi mi pas qëru disa shifrat statistikave të bërën nga institutet të ndryshme. Dhe të shërën të hekim vrejten bide spaku në mazdive tonë që të reqim vrejten shokët dhe familjarëve dhe se kjo që është endaluar në islam. Gjdo deponimi paras për të pitu para në njërë shpejt, duke jalan fatin, duke shpresu, unë po qes një shifër që tu, dhe po ma e lëmët, nëse e qëlloj me fitu që ka që, kjo është kumash, bigjëz, dhe dojë e fatit e cila është ndalu. E themi ndalu me prasujë se Allah gjëdëshe në mu, e ka ndalu një gjëtë ti. Thotë Allah të arë, ja ju hëllëdina amanu, o ju që kini besu, إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان. فالله تعالى غرتت ذنب بيت الكهوليك والميسر بجوزي كماري لولا تفاتك والأنصاب إيضك شركو والأزلام شجيتا تفاتك që është përdojnë në kota aratë bëtë vjetë, asot horoskope që kjetë ndryshme, mu ju, qëfar hajvan është, qëfar hajvan jetë, qëfar është ajë, për me të kalzu kushë qëka është, me shigjetë, kanë përcaktu si dele, shigjeta ma e gjatë e ka këtë fa, si dele ma e shkurta e ka këtë fa, apo besytni të ndryshme nëse kanë fëtëru, zërë në në redjata po të majtë, nëse ka darë maca e zesë, ta ka prej udhër, hëtë e këtheu, se s'ka hajtë, nëse kjo apo ajo se nuk ka ndohë, kanë mendu se mund në qenë faktor në mentar me fatin e tyne, dhe gjitha këto, dhe të Allahu të arë, jenë reqësën min amel i shqeitar, jenë dytësirë, jenë flitësirë, bastovet sportive, jenë flitësirë, dhe të Allahu të arë, dhe jenë min amëli shëjtan, jenë prej punëve të shëjtanit. Êshtë punë, e në dytë, është mashtrim, prej mashtrimeve dhe kurtave të shëjtanit. Felçte një buhu, largonjë të të Allah të arë, largohëni prej të në gjërë. Pse e rëtë, suratul me e idejë këto ajetet që koa citojnë, ajeti 90 dhe 91, se të të Allah të arë, la'allakum të plehon, do shtë do t'ini qëpëtu. Nëse spine alkohol dhe se prektoni atë, nëse nuk mireni me kumër, me bigjëz, dhe lojrat fatë, nëse nuk i bëni shirkë Allah të arë, nëse ju nuk mireni me lojrat fatët, me hedhjet qigjetat për të regu fatën e juj, do shtë do t'ini qëpëtu. Halas për të kime qeni shpëtu, se për me qeni shpëtu, në du të me falë namaz, me dhonë zeqat, me kërë haqë, me agjeru, me bo i bader dhe gjëma tjerë. Ka me lujt me mija njerëz, njëni ka me fitu, ty ka me fitu, me qina mi njerëz, me mija të tjerë, ka me lujt me gjisht angorë, edhe ka me thonë, hajtë pravoni javë tjerë.
se si dihet fati kur ju busjesh ju. Qëti 99 herë me kard, një herë me ashtak kesh. Me të sheshmu, opet me shku, me hup ala, ala, dhe kjo fut ambicime se në njerëzë. Se njerëzë, a e fitoh kerti me të me kishtat tu presu e fitoh baunit. Kjo futurrejt e mizën e njerëzve. Dhe kjo është për mashtrime dhe për fatë të ketë që shejtani ja për njerëzve. A se thotë Allah ta'ala në ajetin surat Bakara, ajetin tjetër, në ajetin 299. Jes elune ka në khëmri u elmejsir, të pysin ty, ja Muhammed, për venën, për pijin alkoholikë, edhe për lojnë avokatë, për bijozën. Ishe shumë njerëz, për fatë të ketë, Vjerën edhe, jetë fetfa, dhe që kajtë të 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 dhe dhe hoqë pak me pi së problem, shumë mës pi, mës me dek, mës me pion. Së për pak, s'ka problem, dhe hoqë e fetfa ti. Jo dhe vjerën, ka vëzën dërës, ka thonë zotin kuran, punë pak, unë t'jam shumë, ka thonë t'im shtune, ta mërmenja më të sirë madhë. Kur, sen, në falë në mazë. Ja është bajram gjitë. Ja terapi gji, ja gjuma gji. Në namazdi e 5 vakët, shtire ka me të atonë një fjallë që një haram është halal, veç pëse e konë. I dhe të bëllë të ala, Mamed e Sarë kanë me të pyrë ty për alkoholin dhe kanë me të pyrë ty për lojët e bijozit, kur fi hima itmun kebir tuj, ty këto tyjet jenë gjuna iman. Gjuna iman. Gjunaat në islam ndonë, gjunaat mëdhaje dhe gjunaat normal. Më dhvoj. Gjunaat e mëdhaje kanë kërcnim me zjarë gjahnamit apo me malkim ndonë Allah o ta'ala dhe pejgamberit a.s. Nësë Allah i të thëtë, kjo është gjunaat i madhë. Halas të mush madhë. Halas vazhdojnë me alkohol, me shqip dhe me përdojnë. Mishteria të lypë, o gjohë. Mishteria të lipë dhe qikën dhe gruna, ja jep të qikën dhe gruna. Si ja jep, të thuj për makona haramin, edhe lojnë atyre të fatë. Wa me nefi ullin nësë, edhe me nkore dhe lojnë atë fatit, ka dhe dobi për tisa njerëzë. A i që lurë, që ka qëtë të qanin, a i po fitën të qikë. Edhe mashtrot me dobi e shkurtat të njerëzë. Se me të shtu mali, haram, nuk është timi riskut, risk është halali. Harami është nga kes për ty në ditë kiamet. Me masë që ki haram, aja është nga kes për ty në ditë kiamet, aja nuk është risk. Që të që i ke fitur 20-30 euro, 200 euro, lotari sportive, ja ke qitë këti apo ati e kitë, për fitore, barazim, apo për humbje, këtë apo atë njërë, ke lujtë. Ke lujtë në kazina, letra, apo forma tjera, shkojnë disa lujnë me kuaj. Numërë 7 që numërë 3 që i pare ka me da, që i ngrati kari me ti, sa kari i këqër ato e lujnë, në mën ti, tybe që kishtë e nga. Se gjuna për në qmohet kari, se kari është kari. A manjiri, kur shkojnë dhe qëtë pare, për atë kari, kush ka me nga, ma shpet, që aty e një piktyti e ma dhe kush a ma kari. Për fatë keqë. Dhe tash, Allah Gjellë Shërë në thot, o ithmuhuma akbaru me nëfajhima, gjinaj ty në është mëj madhë se sa dobija prej sa. Nësa në hadith tjetër që të rasmetan i bnimat, që të të Rasulullah sallallari dhe sallam, kush që të që u këtë vetë, e atë lujnë, bi gjëzë, letë ndaj sadat, dhe mosh. Vesh mi thonë njërit, apo shkem për qesim një loj, a shkem e lujnë këtë jarë, kam e lujnë, filan derëri kam e lujnë, filan edhe filan, a shkem i qesim, i marim, ka një tiket, veç që ta me e pa, një me lujnë, veç që ta, ke bo gjuna dhe shko jep sadat, për i zatë zotit, veç pëse ke menu njërën e përfitimit, njërë të pale jume dhe haram. E ku është me seria me fitu ti haramin, me lujnë, me qenë lojtarë, aktiv në këtë lojë të haramit. Gjunahi, si kur që thotë Allah të ala, është i madhë.
Në ditë tjetër të Resulullah sallam, kush lumbi gjës është njerë si të vendosë të durë në mishin dhe gjakë në derë. Lëtë fatët, shkatrim pasuris me mëtë pasurimit të shpejtë. E qëpar dami ka prej lojrave të fatit, prej kumorit ose bijozit? Qëpar dami? Edhe këto telefonit mobile që po të qoma një mesaj. Mesajit kushtan që kaq, ndash me e fitu një kërë edhe që kjo është lotë. Mesajit po e zonë kushtan 60 cent, 50 cent, 30 cent, 40 cent. Nëse në përmjet të kësaj parë, ajo është e paguj, atane, kjo është haram. Ndalu me qurë ti mesaje, me majtë mytë se njërën kanë një adhonë, kërë. A aj në përmjet mesajeve ti popullit, i nëzera dhe 200 që si kërë, që i kanë një adhonë njërën. Në mashtrim. Po për fakt këtë kërë jetëm me një shtetë që s'ka tutë të Allahët, që mashtërën, mashtrimin e bënë, halot, haramin e bënë halot. Traftin dhe mashtrimin e njerëzve e bënë legjitim. Andaj ka thonë Rasulullah s.a.s. për shevet këja me të do kur rëndësani do të jetuat për e folë për tete, aj që e folë të anomin e thonë për rëndë, aj të rëndë atë jenë të rëndë dhe i thonë, valla, halal e i për. Për i mërë, me qimë damin, për mjë anon dikur 20-14. E mos flasë për lojra tjera të cigare, të alkohole dhe gjanave tjera të cilat janë, haram, blidhë që ka shpako të cigareve për me dhonë unë ty që ka shpë një kërë, hajde këshënë në shadërëman që në kërë ku me dhonë. Kjo është haram. Për arsye se mas pari me cigare për lukë. Për arsye se se në që s'ke pas nevojë, për shkon me ble, më si të pini më lone, po pi. Po, më që shkëllim do të me thonë që kjo pi është haram. Dhe se kitë lejume me pi. Për i damëve të bilgjozit, disa për e tyne nëse mundohemi me i përmblerë, disa fjallë është në një, bilgjozit është katërin i pasurisë. Allahu Gjellëshanu mu e ka ndalu që njeri me shkatru pasurin e ti. Edhe qka të të njëri për pi cigare, është punë e jemë, madhe jemë, qka të du bojë në me madhe të tërë? Nuk po që shtu. Se një snam, ka thonë të jam në sëramë Allah, në ditë kiametit kam ju pytë ku e ke fitu dhe ku e ke shpenzu pasurin tënë. Allah, kam e pytë ku e ke qupatë. Që e ke bërë kësaj parës? Kur të kem lipë për gjaminja, ke dhe në pare? Jo, Allah, s'kom dhe. Kur të kem lipë për fukara, ke dhe? Jo, s'kom dhe. Kur të kem lipë zeqatin me dhe, a ke dhe? Jo. Vitën në Ramazanë? Jo. Qka ke bërë? Për qdo ditë ka 1 euro, 2 euro, minimum. I ka ndonë cigare. Allah i më nëmë, së s'ka me pyrë për këtë punë. Që e ke ka, e ke djejë. Edhe i frynë halat timit. E këshirë të nërë, ka po shkanë pare. Këne e prishë, mu shkni, edhe shnete. Këne e këshirë me sytë, o, ku po shkanë të nërë. Që ajtë temë që prej qëti, prej gojës dhe prej djekat, pasurit, fukaras, gjamiës dhe të muslimen, për të kime dhonë për gjësi të Allahu, Gjellë e gjellë, edhe ti që jetë e botë këtë punë, edhe aj që është të ta shimë, edhe aj ka me dhonë përgjësi, ka Allah u gjellë e shërë që për të ndihmonë me gjuna. Edhe i bijozi është formë humbjes pasurisë, pishti që të 2 euro, 5 euro, 10 euro, na 7 vjetë, veç një heri ki hupsa. 99.99% e ka gjujtë parën hupse. 100, 1.000 apo 1.000.000, përsi salju. Nëse lujnë 50.000 vetë, 150.000 e ka shansën e rritu. Se dhe 49.000, 999 vetë a jenë të pritë, si kur ti që e të pritë, pa djarë që, hajti shalla, mu hajti shalla, mu. Ani që oma i keqe, Allah e ke lutë në doa, a lini për kara. Sigur a i nini që të me bozina, hajti shalla, mu i me zanë, që tonë. Pra, hajti, me bozina. Ku e ki? Në më thonë ti, sa përqinje të mave ke gjujtë parën pupse, e pas te po shpresën, me fitu. Në ndy, bijozi e paralizën produktivitetin e njëri, e po njëri mos me qenë produktiv, mos me qenë kreativ, mos me menu qysh të fitoj në njërë halal, qka me dojnë, me shirë, me blejë, sfarë prektije me do, po qka,
Hajtë për peqyri që tu mos po kriz për ka bingo. Jo të kur kriz bingo, apo probleme që ti kemë rrush. Edhe bon parazit që të njës. Në këqyri në për këto lokale, ku jëmë pastore sportive, krejt do që shloka të ne të këqyri rezultate sportive, aty në sytë të nartë cigare, puf, puf, puf. Kjo është edhe dëmtim për shnetin, ka thonë djeta, për arsye se e shton stresin dhe dëmton shëndetin e njëri. Se gjatë tërë kohës, ata lujtë futbol atyre kjo stresovatër të gollë edhe. A u bo gollë asë u bo gollë. Kjo nervozën këtëm. Kjo është edhe për shëndetin për. Në të pritë non stop se qka është të ndohë. E shkatronë familë. E shton dhunën familë. Se gruja e lypë tamë, e lypë u shqemë, këj ka shti parët në kazinëm, ku mërë, në bëgjëzë, në letra, në lotari sportive, vëse mi ble fëmijës tamë, vëse mi ble cëmund të qëpis i laqë, vëse mi ble mishe për mi u shy, njërë më kvalitative, antarët e familës këj shkot për e shpenzën haram. Ate kur vjen shpi gruja, nona, baba, e vladë, i foli, ku i la parë, në dhe jarëgjohë. Kështë të fesatë në shpi. A s'ki përgjësi të Allah tala që ta fmi për të presë në shpi. A jë gruë në gratë për të presë në shpi. E ti si hutë shkën në për kafe, plët tim. Edhe lune, e shpët zënë, pasonin. Dhe këtë njëri e bënë në këgjënë të pa kujdesën dhe i gruës, dhe i fmive, dhe i emanetit që Allah e ka dhënë dorë më kujdes për ta. E kur të lybin antarë familjes, kjo rrejt e bladin, rrejt gruën, rrejt shpisë, o të tazan, se ka hukar e. Edhe për lërë, me këtë shpisë për lërë. Vete konfitu, vete argjoj, juve qka, shko fej qafën të nëna jote, mos të ka pru baba jota, vete konfitu, vete argjoj, pjeri edhe lira pa, tani, pjeri halka, pjeri unazat, se unë t'i kom blek, nuk jo është dhurat, t'i ski, drejt drus mi amarë të sen, është haram. Masi është dhonë dikuj dhurata me aly. Ajo është pjesë e sajë. Së ku me alon dikuj një hedije, masi e bënë nërvat, a bjerë. Së ku në përshko fillore, fëmija që përdoj. Bje malam si që përdoj. Të shtu, ta njësë që shkajnë dhe ljubit. Sëndët e gratë. Dhe në qka omaj keqja, kjo është haram. Dhe është njënë së ku me e pjerë. Dhe sërë me amarë pasurin të dytit. Me hangër. Ti kujtot është, nëse ty të karal, ke fitu. Kjo është në grënërit harap pasuris të huj. Allah gjallë shërë mu tërhek brejtën dhe thët, o la të kullu e mualekum bejnekum dhe lbatin. Mosë hani pasurin e njëmi tjetët në të pa drejtë, të Allah gjallë shërë. So të përgara jetin që në të të tjetë. Ti pja hanë dikuj pasurin pa drejtë. Allah e kalim të dhe kjo kalim. Ti u qovë e zëtë mija, në thojësa, edhe jo muve krete, kime dhe përgjësi të Allah të shërë. Për arsujë se është, hara, jam ke hongë njëzve pasurit, e ty, po ashtu, hargjimi pasuris i në gjallë iluzionet, në vijës, të të hargjohë, kjo pasurit i në gjallë iluzionet të një, edhe po njërin iluzionist, nuk është më me realitetin e kohës së vetë, po dhe një iluzionet. Ah, me po me më qëllu njërë qaj 50 mish. Me më qëllu një qesh. Nuk mënohet me e fitu, për dhe kazët nashta mos pja qëllaj. Se hoqja të folë në stop, kota në sabin hoqës, hoqja të thonë, fëtë fa. Po vinë njësë dhe përdojnë, hoqja feliqysha që ke punë, një zbën baki. Po me po baki. Po zbën baki. Po shemë, po vinë përdojnë hoqë, me po mera dita pajromit, në ditë Ramazanit, që ka me ba. Hoxha për tëtë s'ka mundësi, dita bajramit me rëmë, ditë Ramazan. Po hoxhë me po me bobak. Jënë disa njerës që gjëtë e kanë marak me vaki. E një ditë nësë ratin hoxha mërë edhe shkonë në rëtë liqeri të dhe. Êshtë apër që të akshejë, që aty në të këtërëgjie që kanë tonë do dhije. Shkonë edhe mërë një sahan me e hurtë, me kostë. Edhe fillon mi qitë liqeri. Tojnë hoxhë që ka po bërë të që pezoj liqeri të dhe. Jogurt të më po, kosë. Që ishë bërë është për qëtë jogurtin, një sahan, liqenë dhe po thru, e to po me po vaki me zonë. Elbete,
Farën me po me zonë një qenit, gjëva t'jo kur të marë masa, aja, fabrikaj. Dhe disa njerë që qështu rri, si kosin asadinodës, po me po vakime, zonë. Dhe kjo një gjallin në zionët e smuta, dhe e prish mentalitetin e njerë. Edhe që është majkeqja e shtonë dhe mbedin, shëqri. Dhe kjo njerës me qenë dhe benë. Pesë me ponu në i punë, shtinë, në i bafë që më rëmu, në i pastrim shpiz, në i dalje me familje, në i qingje, me qenë i dobishën për shëqrinë, për shko në kalorë kohën, dhe mbedin, të në i të lukë. E tash kur do të nalëm, ma bani Allah dhe di që për asë gaspar, do të nalëm vetëm njësa statistike. Se qka bëhet nëse vjen deri të përhapje e bëgjozit me nështë. Yri të e patë e ne, sa të qane i kemi të përhapje. Lëra të fatë. Tash kur vërfundit të dhe kazinot të ndryshme në e përhapje. A dhe në qendër të qytetit i kanë përhapje. Më vendet e përrendimit kazinot i qizin, jashtë ka qytetit, mos me i pa njerëzit. E që i dërë me ty qapë, shko të qapën t'i ka përjashtë. E ma mësë hajde me ma bo mu, mi disë qytetit, reknama në satë. Në të gjitha me të zhvillu, më shëndalu me reknama alkoholit, e cigare, sendet, tena, kretë serialet, pini birë. Se është ma e mira, qa ma e keqa me ka pu shqiptarë dhe shqiptarë të pu shqiptarë. Ma e mira. Edhe është e leju. Doktor për ma e keqa, e njoni për re. Ja doktori, po rrënja që ta të reklamës jam të rrënja. Allah i nuk rrënë se Allah i po të është ma e keqë. Ata që i të keqë se Allah i të ma e mira, kanë me shku bashkë me tonën ditë kja rejtët. Të ma të këqi për mi kalëzu Allah ka që ma mira ma e keqë. Disa statistika që janë bërë, për i marë përëndimit, për punën e kazina, dhe gjojnë dhe të fatin, për i gjozën që duhet në të mendet, kanë bërë me disa njerës të rastit, 89.7% të atyre të anketurve të thënë se kazinët janë të rrezikshme për miqene financiare të njerës. 90% njerëzve po thënë se është rrezik me luj kazinët, lojnë atë fatit, për gjithës, se miqene sociale, miqene financiare e shkatëra. Ti me parë, sa njëri ka u shpi, kërë, e besa për njëme dhe grunë, ku ka u, në tavolinë për gjozit, në komë. O dhe i ka shku, disa të meqër ka shku jo ka në marrë dhe vorët e shpiz. E kjo hu, hajde që është në marrë në shpi. A mo shpje kështë të ma shtu, pani hajde pra, beqë o kori për nama. Ti him me një kopter ka përmi, qatë të nama. Pastaj, 91% me ndojnë se kazimet për këtë zëjnë, marrëdhën e familjën. 91% të anketurë, për endim të sen, kam thonë se kazimet ku ka, aj që lujnë, Bijëz i ka mardhonet e përketsume të familje. Për edhe të vetëve, nëmë të vetë, kanë thonë, jëmë të mytër, apo kanë bo vetërasë. 14 vetë, ndësa 33 vetë kanë bo të tim vetërasë. Për 5 javë, e parë të vitit 2009, që do të thërë, mesatarisht, para fërsi, qdo dit, njëni, ja kam sy me mytë vetë, ndësa qdo të tretën dit, njëni, ka bo vetrasje në Kosovë. Para luftës, 25 vjetë të tëra në drenis ka pa vetëm një vetrasje. Nësa, tani, për qdo dit dhe gjërë, dikush e bari veta, dikush u gjetë, dhëmë, qpiz vetë, me revoli i kam shumë, kry vetës vetë, dikush janë gullë fiken vetës vetë, dikush një tari, dikush në këtë me hapa, dhe këto e jenë të evidentu me policinë, se kemë e rasu në di, edhe të nejmë për Izra, ka tentu mu vetë, mu me bytë vetën, me bo me të vrasi, ja ka pi varikin, ja ka pi pesticide të ndryshme, ja ka përdor ilaqe, bandat të ndryshme, jështë për la lukë të sëndë, ka kërku për mjekëve sëndë, Allah i në mëse qitë një medje, që po u kryu, me që ka të këtë vetën mëse. Kjo nëmërë shumë e nërë. A për ka mytë vetër dhe kam të rola vdeqë. Ska ndash me kalëzut që e ka mytë vetër. E sa 2009 është krizë jasë zakonisht e madhe. E vetë vrasin e të njerëzën në Kosovë. Shumë krizë e madhe.
Nëse në këtë trend shkon, do të kemi me qinda të vrat, edhe që kanë të tu me një të vetë. Me qinda. Ky vit, i shalla nuk thejt rekordin, do thejt shumë keq rekordin për të keq. Dhe kjo kretë si pasoj e mungesës dinjit në shoqmi të tonë, njëzit, kur mungon dinjit, në kader të keq, që ju ka anë bikokë rëtyre që e konsideron të jeti keq, a i nuk e di që vaki i ka hajnë këtë mesin. Pse ka të shtu në dashni, vajzat? Oshtë mashtru. Ne me të reqim rejtëm, kuloni përra të juje. Jo, kjo i ban minic, i ban familje, ka elan, ka ngushtan qikën edhe, kër i shkan i lunë, bishë, vajza, atë që më gjerë. Mëse nga me mytë vetër, pse qikën nini kopin, apo femna e mashtru me prej ujgjve të morali, të ndirit pëmro, del, edhe shkan, bënë zina, e i premton femnes, premtime të rrejshme, e masme e me gjishtë në gojë, edhe me frutin e zinatës, barkën e sa, që ka me bokjo? Kuku për mu së murë filoni, shko kape litarin edhe bare vetë. Nëse ne nuk i edukëm atë tonë frimtisamit me ditë se është sprovë për Allah të arë dhe Allah i në këtë sprovë nëse jemi durushëm, do të më shpërbleje, na këna me pas gjenën. Alo ma keqë, se sa këtë gjenën. Për shembo, në dynja, gjdo 40 sekonda njën i vetë vritët, në këtë dynjon, gjdo 40 sekonda, njën i mytë vetë. Dhe sa gjdo 3 sekonda, që tu pojë që ta është njën i veç dikaj, e kam sënë i mytë vetë, apo kam shtu. Kriza, fetar, kriza humbjes identitetit, kriza moralit, kriza e njohjes Zotit, realitetit dhe hakut, vërtetës. Ishtu njëzit që me menu s'ka rrug dale, ku ku për mund që me ba mytë vetën. Vetë vrasja një stama e ndalu me dhe ajtë që e mytë vetën, ditë kja medit ka mu ba azam gjëhnem. Kote tja, dhe ka mu mytë, non stop ka mu ma shkirti në njërës si ka mytë vetën këtë dënja. Hadit Rasullullaj së që ka. E ka mytë vetën me thikë, non stop me thikë ka me ta ma shkirti në gjëhnem. E ka mytë vetën litar, non stop litar ka me dëvar. Ka me ta ma shkirti, plus jam i gjëhnem. E kam mytë vetën me ilaqë kam më mytë. Me qka të këtë në tu, me amor vetit e manetit, shpirtin Allahit, me që për kam me të bo azabdit kja vetit. E vetë vrasit janë edhe si pasoj e krizës ekonomike, se njëri ku ti hu parët në bijës, kur ti vinë bërgjdi, ka vinë kredit bakës, kur ti vinë të dera, bjeri parët, qka do kjo? E menëm se sendi ma i letër, ka mytë vetër. Në i të mbili men para vatit, muslimat të dëru. Mos e bjetë punën, me hinë harame, me të mashtru shejtani. Se shejtani, në këtë forë bërë shokë për vetë. 60% dhe të tyreve të vrasëve shumica ndodhe në zi. Të njësë që hisi besë e Allahot. Gjellë. Vetëm 2008 në Shqipëria, po jep statistikë, bi 1500 lokale i ka në Shqipëri, Kosovë, të na, Salamati i shtetë, s'di e kur gjatë, njefës për di pësa kemi hajvanë, sa kemi insanë Kosovë. Që dhe vjetë mas lutën, nuk di pësa insanë ka Kosovë. Sa lukë kena, sa dhenë kena, sa kinja kena, si di kur kushtë. E Shqipëni, jep e të statistika e Shqipëni, një statistikë, Binimi e 500 lokale të lojnave të fati në Shqipëni. Për ty në 400 pare, 1100 të shabë e 4 shtetë, ka thonë halalikov, luni, të e në qafë. Sa kanë vukë? Në 2007 në kanë vukë 60 milion dolar ose 6 miliard lek. Në 2008 në kanë vukë 100 milion dolar ose 10 miliard lek. Masa në vëlla, shumë bukara dhe kima. Me 100 milion dolar, fukaras kishte me metë qëtëni. Në kena pare për dasma, për loto, për cigare, për raki, për veshët deshta, për bushveç, për deti, kemi pare. E që kërën puna a gjëllëpjet, jo s'kena pare, bëlla. Edhe shkrujnë gazetarë, pa din, pa iman, nëllën e haqën, qa ke pun që pa haqën pare në a gjëllëpjet. O, nëre, ku morin,
Раки нанне. Серіалет е пришта нанне. А то е префакторе че шти, ме ме лу ферна се му консеја артистен телевизор ато не. Се орнам буре, е лај тот пеке леба, е тома паре. Се кшто не пјан зин сют, ма се, јо филан артист е Оливудит јун зин сют, е га ре буре. Е тр рей, кур чан пиш. Е ре, ама н фим спер рей. E kjo masene të dashë mu ban se ajo ferë në Amerikon Latine. Latino-Amerikon kanë film, kur burë e tërë qka më unë me të enë, hajtë, shko bare mi. Ne kemi nevojë me pasë mësim besim shkolla tonë. Prandaj këtë vakë nuk ka e lejume me bashit blerje të arme, se ka thonë Rasullullah s.a.s. në vakë të fitneve, sprovave. Ashtë të ndalume me shita dhe me fletë, a. Ne eme në shështë një muslimën, kujtë pishës e shalë, kujtë qa për blekë të kafe, me vra lepra, me dashë lepra blenë lomatë, delë për jashtë. Qa për blekë të kafe? Qa për blenë kalashë? Alti, për ka për blekë? Ja përmeti me mëtë ja vlajë me mëtë. Pande në shtu, rrasët e, rrasje në dhe të petë, rrasje në Kosovë. Për ku për blenë? Bota ishte zhytur, nërsiran e së keqes, e njerëzit ishin bër, armiq të vetë vetës. Ti e dhe plot më shirë, më shirë ku do të gove, ti e këthe dhe bota në të mirë, e zemrat në i bashkove. O, Ti, o Muhammed, sallallahu alaihi wa sallam, Muhammed, erdhe shpëtim për ne.